Ashtë istëria Kosovës, mund them se është një projekt jetësore imi, jo vetëm imi, po edhe në përgjithësi edhe historiografisë tonë, sepse ka të bëjmë me një qarshe cila deri me tash nuk është prek, dhe kjo lidhë po ashtë me shtetin e Kosovës, sepse një shtet të ta ketë historinë e vetë, por kjo është një histori pak ma veçantë. Nuk ka të bëjmë vetëm me shtetin e Kosovës, sepse do të ishte shumë i shkputur, por ka të bëjë me qytetërimin dhe me etninë shqiptare nga antikiteti e tutje, ku natyrisht Kosova ka luajtur një rol shumë transishëm dhe Kosova, kur them komparasysh Dardaninë, Dardaninë e antikitetit, një shtet shumë i fuqishëm i antikitetit, bardhë i antikitetit dhe unë shikur nga kjo pikpamje, Dardania është në qendër të vëmendjes, edhe mesijet në kohën e Bizantit, por edhe ato gjatë kohë threlinës kombëtare. Pjesa parë është kryesisht ka të bëjë me Pelazgët dhe teorinë Pelazgët. Kjo nuk e damton teorinë lirë, për kundrazia forcon edhe më shumë, por në njëjtën kohë qetë e faktorë tjerë, në që kanë qenë skelin politikë, skelin shoshnore dhe kulturore, si që janë Dardanët, Macedonët dhe Pirotët, po ashtu dhe Ilirët, këtë kanë qenë pjeset njëtës. Ndërsa pjesa e dytë, ka të bëjmë i Perandorin Osmanin, një kundrim pak më ndryshe nga ato konvenca që kemi pa, është pjesë shumë komplekse dhe unë e shikoj këte rolin e arberve dhe shqiptarëve në te, si një pjesë, një kontinuitetit historik tyne, dhe në ato rrethana dhe Kosova ka luajtur një rol shumë veçantë, si thash, është prej lidhje shqiptare të zënit, duke ka qenë motori i këtij procesi historik. Pjesat e ka bërë me kohën kur fatkesisht Shqipëria do të ndahet, do të shpallet shteti shqiptar, por një të në kohë Kosova dhe pjesë gjysët më tjetër e etnisë shqiptare do të mbetet në Serbinë, Greqinë dhe Malinezi. Këtu fillon e tragedia, objektivisht këtu fillon ajo që do të quhet logjikë shtetënore, sepse njën e në anë kemi përpjekit për shtetin shqiptar që kanë qenë drejta, dhe në tjetër anë kemi logjikën qëllimtare, sepse shqiptarët e Kosovës nuk janë pajtu me robninë kur. Kemi dy intermeso historike të një bashkimit ashtu qëjtun, në kohën e Austrisë dhe në kohën e nazifashizmit, por gjitha ato do të binë dhe këtë dëshë të lidhë se pse shqiptarët nuk janë pajtu, sepse kemi edhe rezolutën e Bunjajt, dhe gjitha i proces që ka shku për aja që shqiptarët ta ken këtët përbashtën, gjarët me gjitha të i kanë sijel një zhvillim tjetër, por ka qute njëta, të i dalë zhvillindis komptarët, ta që kemi dy shtetë shqiptarët. Në këtë libër në përpiqem këtë proces të seraj si duhet, dhe të them se idealit rilinjës komptare po realizohen, edhe pse me dy shtete, por prapë, unë kujtoj se kjo nuk do thotë që shqiptarët mos tjenë bashkohen, nuk do thotë që shqiptarët në njërë demokratike dhe në qatinje përpornë të bashkohen, kjo është që është e të armës, por gjitha rrethana që janë kryu që shqiptarët armenin e tënë të azitën për punë të interesat e tënë historike dhe civilizuese. Unë merrem, ka 30 vjetë që merrem e këtu studime, në format nërshme, por shkrimi dhe 50 ka 4 vjetë, do thotë. Qastin që u shpallë shteti Kosovës, unë ja kumë vete dhe tyrë që ta shkru historinë e Kosovës, dhe kjo ka qenë, kjo ka qenë një prokupemi i mi malë. Historia e Kosovës duhet shikohet si një proces historik, duhet shikohet nëse flasim për shtetin e Kosovës, që nga ndamja të tje, që nga në konferencë, vendimit të konferencës Londrës, asaj të pasjes Parizit, të tje, historia e Kosovës është një histori e përpjekje për bashkim kombëtar. Dhe kjo duhet pas parasysh, unë kushtu e pasjori këte në këtë librin tim, dhe janë disa referenca historike që është të lufta për bashkim komiteti Kosovës, por njërë një që është shumë e rëndësishme në këtë drejtim është konferenca Bunjajt, është akti ma madhorë që po në rrethanat kur ka pas tri opcione në atë kohë, kanë qenë opcionet nacionaliste për bashkim, kanë qenë në opcioni fashist që të kjetë një kupull të prej këti konstrukti dhe opcioni antifashist, patriotik që mund qohë që ka dominu i Bunjajve. Dhe kjo është për mu shumë përsektu kësë. Përsektu kësë po ashtu është me interes veçantë
demonstrata të gjatë të tjerë, tatuajnë historike. Është vendërtimi i Kosovës lidhet me to, shqiptarët për herë parë në mënyrë institucionale dhe jo institucionale parasysin projektin e tyre që të jetë barabartë edhe të vendendosin për fatin e tyre. Të të njësja vetëm e ka konfirmu këte, po ashtë të të njësja është një gjarë që e ka dinamizu këtë proces të 58 dhe ajo që ka qenë kyqe në këtë moment ka qenë rënimi autonomisë Kosovës me 23 mars ditë 1989, ku shqiptarë përfundimisht mas caj që që i ri pushtimit 4 të Kosovës nga Serbia, heqin dorë nga qëfar dhe regionës se mund të kënë jetë për bashkë në Jugoslavijë, që e ishte në shumë me mësipë. Kjo ka qenë një gjarë shumë rëndësishme. Kemi pozicionimin politik të aty një viteve, që është pashtu i rëndësishme, dhe deri të luftë e fundit, të cilë është pjesë e kësaj, i zhvillimi dhe asesi, në shpërputhje me të, dhe asesi kundra asaj që është mundu, të është bërë përpjekës që tuhet, këtë libërën tim të marim përgjigje, të një procesit përbash, të një vizvishë shtetë formusë dhe shtetë nërtusë. Moments, memories we've been sharing.